إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. محمد رسول الله. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. Falënderimet I takojnë Allahut, Zotit të vetëm të vërtet. Allahun e falenderojmë, I cili na udhëzoi në këtë fe dhe në këtë besim. Është mirësi dhe begati e Tij që ne jemi sot këtu ku jemi, dhe Allahu xhallal xhelalu lutemi që të jemi kështu siç jemi dhe më mirë se që jemi deri në momentin e fundit, kur shpirtin do t'ia dorëzojmë Allahut xhallal xhelaluhu, e më pas të jemi më mirë se çka qenë këtu kjo botë për ne, të jemi në xhenetet e Zotit xhallal xhelaluhu, ku Allahu ka premtuar lilladhina ahsanu al-husna wa ziyada, për ata që kanë bërë mirë, vepra të mira dhe kanë besuar, Zoti ka përgatitur shpërblimin e madh dhe diçka që është surprizë për ta. Surpriza e besimtarëve në atë botë do të jetë momenti kur do të shohin Allahun xhallal xhelaluhu me sytë e ballur. Dëshmoj dhe deklaroj se nuk ka të adoruar me të drejtë përveç Allahut, Zotit të vetëm të vërtet. Dëshmoj dhe deklaroj se Muhamedi alayhi salatu wassalam ishte rob I Zotit njeri, po njëkohësisht ishte dhe I dërguar I Zotit dhe vula e profecisë në tokë, misioni I të cilit u përmblodh në vargun kuranor, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, të sollëm në këtë botë për të qenë mishërim I vërtet I mëshirës së Allahut për të gjitha krijesat e Tij. Vëllezër besimtarë dhe motra besimtare, patjetër që ne ndonjëherë duhet të kalojmë situata në jetë për të kuptuar mirësinë dhe begatinë e udhëzimit në këtë fe. Për këtë arsye, momentet ndryshme të cilat kalon shoqëria jonë, apo bota në përgjithësi, apo njerëzimi në përgjithësi, neve na jep të kuptojmë mirësinë dhe begatinë e udhëzimit në këtë fe të mrekullueshme madhështore. Në një moment adhurohen njerëzit sikur të jenë zota, ti e kupton mirësinë e udhëzimit në Islam. Në një moment tjetër, njerëzit nuk njohin asnjë kufi për t'ju përmbajtur të keqes, haramit, dhe në atë moment ti e kupton mirësinë e udhëzimit në Islam. Në një moment tjetër, ti sheh se si trajtohen njerëzit në nevojë dhe se si përbuzen, dhe sheh mënyrën se si I trajton Islami dhe muslimanët dhe kupton mirësinë e udhëzimit në Islam. Në një moment tjetër sheh se si trajtohen moshat e thyera, prindrit e moshuar, dhe ti kupton mirësinë dhe begatinë e udhëzimit në Islam. Në një moment tjetër sheh sa shumë rëndësi jepet qenve dhe maceve, dhe njerëzit nuk sjellin fëmijë në jetë që të edukojnë fëmijë dhe të rrisin fëmijë dhe sjellin njerëz në jetë, dhe ti kupton këtu mirësinë dhe begatinë e udhëzimit në Islam. Në moment tjetër ti sheh shfrenimin ndaj epshit, shturjes dhe imoralitetit, dhe sheh fenë e Zotit që obligon njeriu që të martohet dhe të krijojë familjen, dhe këtu e kupton mirësinë e udhëzimit në Islam. Vijnë momente nga më të ndryshmet në jetë që besimtari e kupton se çfarë mirësie dhe begatie I ka dhënë I madhi Zot Allahu xhallal xhelaluhu që udhëzoi në Islam. Padyshim që I madhi Zot Allahu xhallal xhelaluhu jep këtë dhuratë çdo njeriu dhe jep mundësinë çdo njeriu
Pastaj është njeriu ai i cili reagon pozitivisht ndaj kësaj mirësie që i vjen prej Zotit ose negativisht. Allahu xhalla xhelaluhu në përgjithësi dhe normalisht çdo njeriu mbi sipërfaqen e tokës ja mundson të përballet me dritën e tij. Pastaj është njeriu ai i cili bën zgjedhjen e padyshim që ai që ka bërë zgjedhjen e duhur, kjo është mirësi dhe begati e Zotit, ai që nuk bëri zgjedhjen e duhur, kjo është merit dhe drejtësi e Zotit i Madh Allahu xhalla xhelaluhu nuk i bën pa drejtësi askujt. Vëllezër besimtarë dhe motra besimtare, ti jesh musliman nuk do të thotë se e ke kalu davan, nuk do të thotë se mbaroi gjithçka. Ti jesh musliman do të thotë ti jesh musliman deri në momentin e fundit të jetës. Ai njeri i cili e mban veten si musliman dhe i përmbahet kësaj feje dhe këtij besimi deri në momentin e fundit të jetës, ai me të vërtet e ka fituar davan. Ai me të vërtet e ka fituar mirësinë dhe begatinë e Zotit. Sfida jonë sa jemi gjallë është një sfidë që nënkupton qëndrueshmërinë në këtë fe dhe në këtë besim deri në momentin e fundit të jetës. Prandaj mos u ndje inferior. Nëse një moment caktuar nuk je si të tjerët për shkak të fesë dhe të besimit tënd, po ndjeu mirë, ndjeu si i zgjedhur i Allahu xhalla xhelaluhu. Infektimi i turmës, tërbimi i turmës nuk do të thotë që edhe ne duhet të infektohemi dhe të tërbohemi. Përkundrazi, sa më shumë ta ruajmë veten, sa më shumë ta mbajmë veten, aq më shumë na ka zgjedhur i Madhi Zot Allahu xhalla xhelaluhu. Prandaj nuk ka vend në asnjë moment që njeriu të ndihet inferior për shkak të fesë dhe besimit që ai ndjek. Përkundrazi, kupto se je në një të mirë, në një të drejtë, dhe sfida është që të qëndrosh në këtë të mirë dhe në këtë të drejtë deri në momentin e fundit. Sepse historia na ka treguar njerëz që e kanë njohur të drejtën, po në një moment caktuar kanë devijuar. Ashtu siç e ka treguar historia për njerëz të tjerë, të cilët nuk kanë ditë ç'është e drejta ose e kanë luftuar të drejtën dhe në fund fare janë udhëzuar dhe janë orientuar tek e drejta dhe tek e vërteta. Për këtë arsye do të jepja disa porosi dhe këshilla duke u mbështetur në librin e Zotit dhe në sunetin e pejgamberit alayhi salatu wasalam, se cilat janë ato gjëra që njeriu e bëjnë të kënaqur, të qëndrueshëm dhe të paluhatur në fenë dhe në besimin e tij deri në momentin e fundit kur shpirtin do të dorëzojë Allahu xhalla xhelalu. E para dhe më e rëndësishme se të gjitha është lutja dhe duaja. Lutja dhe duaja. Ai, Allahu, na e dha udhëzimin edhe pse ndoshta nuk e kërkuam. Ai, pa diçka tek ne që na udhëzoi, atëherë le t'i lutemi atij vazhdimisht që të na mbajë me kërkesën tonë dhe me lutjen tonë dhe me dëshirën tonë deri në momentin e fundit kur shpirtin do ta dorëzojmë me lekut vdekjes e do ta dorëzojmë Allahu xhalla xhelaluhu. Allahumma ya muqallib al-qulub, thabbit qalbi ala dini. O Allah, o Zot, ti që i lëviz, i rrotullon zemrat, zemrën time bëhet qëndrueshme në fenë tënde, lutej kështu i dashur i Zotit dhe pejgamberi i tij Muhamedi alayhi salatu wasalam. E kjo lutje dhe kjo dua duhet të jetë vazhdimisht deidenuna, tradita jonë, e përhershme. O Allah, o Zot, na mbaj, na bëj të qëndrueshëm. O Zot, na mbaj të paluhatur në këtë fe dhe në këtë besim deri në momentin e fundit kur shpirtin do të dorëzojmë me lekut vdekjes Allahu xhalla xhelaluhu. 2. Falënderimi i vazhdueshëm ndaj Allahut për këtë mirësi se Zoti ka premtuar në Kur'an wa la in shakartum la azidannakum. Nëse ju falënderoni për të mirat që ju kam dhënë, do t'u ashtoj vazhdimisht. Prandaj falenderoj Zotin, prandaj dhe unë tash në hutbe kur sheh njeriu çfarë ndodh për rreth tij dhe kur sheh tërbimet masive për rreth tij, do të jetë falëndërues ndaj Zotit.
dhe thot elhamdulillah, o Zot, faleminderit o Allah. Ty takojnë gjitha lavdët dhe falenderimet që më udhëzove në Islam. Është mirësi dhe begati e Zotit. E Zoti thot, kush më falenderon, do t'i ashtoj. Pra jo vetëm që do të mbaj në këtë fe dhe në këtë besim, po Allahu do të ashtoj edhe për kushtimin tënd ndaj tij. Do të hapi Zoti i Madh shije, rrugë të përkushtimit dhe të përgjërimit ndaj tij, që ti nuk i ke ditë më herët, nëse ti e falenderon Allahun me shpirt dhe me zemër që je në Islam. 3. Medito pak në ato shembuj që ka dhënë i Madhi Zot, Allahu xhël xhelalu në Kur'an ose pejgamberi alayhis salam, të njerëzve të cilët kanë qenë në rrugë të drejtë, në të mirë dhe pastaj kanë devijuar. Nuk është e lehtë o vëllezër që njeriu thjesht ta kuptojë të vërtetën. As nuk është e lehtë që njeriu të jetojë me të vërtetën. Ashtu siç nuk është e lehtë që njeriu ta mbajë të vërtetën deri në momentin e fundit të jetës. Ne jemi në një kohë, deshëm apo nuk deshëm ta pranojmë, për cilën pejgamberi alayhis salam ka thënë: "Yati 'ala an-nasi zamanun al-qabidu 'ala dinihi kal-qabidi 'ala al-jamr." Do të vi për njerëzit një kohë që njeriu që i përmbahet fesë dhe besimit ashtu siç duhet, është njësoj si njeri i cili do të mbajë në dorën e tij prush. Dhe unë besoj se jemi në këtë lloj kohe. Nëse njeriu më të vërtet do të i përmbahet fesë tij ashtu siç duhet, padyshim që do të hasi në sprova, padyshim që do të hasi në siklete, duke filluar nga familja, pastaj nga farefisi, pastaj dhe shoqëria dhe shokët apo njerëzit që e rrethojnë. 4. Meditimi thellë në ato raste dhe në ato situata, se si i Madhi Zot Allahu xhël xhelalu i ka bërë disa njerëz të qëndrueshëm në momente që njeriu e ka pas shumë të vështirë të qëndronte i paluhatur në situata të tilla. Siç ka përmendur i Madhi Zot Allahu në Kur'an shembullin e besimtarit në familjen firaunike. Siç ka përmendur pejgamberi alayhis salam rastin e parukierës së vajzës së Firaunit. E siç na ka treguar historia islame, raste nga më të habitshmet nga qendresa e sahabëve radhiyallahu ta'ala anhum, shokëve të pejgamberit alayhis salam, e siç na ka treguar historia shqiptare për njerëz të cilët e kanë mbajtur fenë e tyre dhe besimin e tyre, namazin e tyre dhe agjërimin e tyre në kohën e komunizmit. Ka pas prej njerëzve dhe prej besimtarëve që nuk e kanë ndërprerë namazin. Dhe ka pas prej tyre që se kanë lënë asnjëherë agjërimin. Se si e merrnin vesh, se si e ruanin, vjen pika e 6 ose e 5 që thot ihfadhillaha yahfadh. Mundohu ti me diçka se Zoti i Madh do ta kompensojë. Walladhina jahadu fina lanahdiyanhum subulana. Ata që mundohen për hir ton, do t'u çelim ne horizontet. Do t'u hapim rrugët. Gjithmonë na ka bërë habi fakti se si ka pas mundësi të ketë pas njerëz të cilët kanë qenë me namaz dhe me agjërim gjatë gjithë asaj kohe. Mundohu pak për hir të Zotit, e Zoti do të mundsoj shumë. Bëj diçka ti, se Allahu xhël xhelalu do ta kompensojë me shumë. Kështu që ne të bëjmë atë që duhet të bëjmë, pastaj punët të tjera i takojnë Allahu xhël xhelalu. Bëj ti atë që duhet të bësh për Zotin tënd, se Zoti i Madh nuk do të lejë kurrë edhe nuk do të tradhtojë kurrë. Ihfadhillaha yahfadh. Bëj ti atë që është e mundur për ty, e Allahu do të bëjë të pamundur për ty. Ti bëj atë që është e mundur, Allahu për ty do të bëjë të pamundur. Se nëse ti kujdesesh pak, Zoti do të kujdeset shumë për ty. Pika tjetër është ruhu dhe ki kujdes nga tërheqja graduale që shejtani i bën njeriu. Nuk ka ndodhur asnjëherë o vëllezër dhe motra që shejtani njeriu ta humbi sa hapen mbyll syt. Shejtani
mundohet me njeriu me përshkallëzim, me gradualitet, dal nga dal. I hap një herë një derë, pastaj një derë tjetër, pastaj një derë tjetër, derisa njeriu ta gjejë veten e tij në kufër dhe në mosbesim. Për këtë arsye tha Zoti në Kur'an: "Ya ayyuhalladhina amanu", na drejtohet neve, o ju që keni besuar, la tattabi'u khutuwati shaytan, mos ndiqni gjurmët e djallit. Nuk tha Zoti mos ndiqni djallin, se njeriu me mend në kokë nuk e ndjek djallin kurrë. Mirë po gjurmët e djallit, pra me gradualitet, e merr njeriu derisa ta çojë njeriu në një fazë që njeriu pastaj e humb rrugën dhe verbohet. Allahu na ruaj. Pika e 7. Ki parasysh 3 gjëra. Nëse do t'i kesh gjithmonë aktive, nuk ka çfarë të bëj asgjë dhe ti do të jesh në këtë fe deri në momentin e fundit të jetës. 3 gjëra. E para, namazi dhe kujdesi për namazin. Çfarëdo që ndodhi në jetë, mos e tolero namazin. Sado që të bësh gabime dhe gjunahe, mos e tolero namazin. Mos hiq dorë prej namazit. Sepse ai namaz do të bëhet sebeb që ti të vish edhe një herë aty ku duhet. Edhe pse në momentet e caktuara ka devijime. 2. Tëubja e vazhdueshme, pendimi i përhershëm. Nuk ka mëkat dhe gjuna mbi sipërfaqen e tokës deri në kup qiellit që të përballet me teuben, me pendimin, e pendimi mos ta shkatrojë dhe mos ta prishi dhe mos ta fshi dhe mos ta pastrojë. Ke hall se s'fal Zoti. Apo vjen shejtani dhe thotë po ti e di se s'ta fal Zoti. Jo vallahi. Nuk ka mëkat dhe gjuna mbi sipërfaqen e tokës që ta bëjë njeriu e ti thotë Zotit më fal o Zoti im, e Zoti mos ta fal. E treta, përmendja e Zotit vazhdimisht. Po pse njeriu kur e përmend Zotin, qetësohet zemra e tij dhe largohet shejtani prej tij. Dhe në momentin që nuk e përmend Zotin, fillon dhe tronditet zemra e tij dhe shejtani merr kontroll zemrën e tij. E dhikri do të thotë thush subhanallah, elhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, la hawla wala quwwata illa billah, salavate për pejgamberin alayhis salam, hasbi Allahu wa ni'mal wakeel, gjitha llojet e format e madhërimit dhe vlerësimit të Zotit xhel xhelalu. Le të jenë traditë e vazhdueshme. Sepse do të vi një moment që dhikri nuk do të lejë ty në atë rrugë, në atë gabim. Do të vi një moment që dhikri do të zgjojë dhe do të kuptosh pritës, shtyhet më kështu. Lutë Allahun në madh Zotin e gjithësisë që të na bëjë të gjithë dhe të qëndrueshëm dhe të paluhatur deri në momentin e fundit të jetës, kur shpirtin do të dorëzon Allahu xhalla xhelaluhu, e qoftë ky dorëzim shpirti me fjalën la ilaha illallah. Amin. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iril mu'minina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Allahu xhalla xhelaluhu i kërkoj falje për vetë dhe ju. Kërkojni Allahut falje në këto momente dhe bëni dua, se në momentet më të mira kur njeriu mund t'i lutet Zotit xhalla xhelaluhu. Alhamdulillah wa kafa wa salatu wa salamu ala abdihi wa rasulihi alladhi istafa wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Allahun Zotin e vetëm të vërtetë falenderojmë. Mirësitë dhe bekimet e Zotit qofshin mbi dashurin e tij dhe të dërguarin e tij Muhammedin alayhi salatu wassalam, si dhe me të gjithë besimtarët dhe besimtarët që ndjekin dhe e pasojnë rrugën e tij deri në ditën e Kiametit. Vëllezër besimtar dhe motra besimtare, për gjërave që ndihmojnë njeriu për të qenë i paluhatur dhe i palukundur në fenë dhe besimin e tij është adamu ta'arrud lil fitan, mos
e paraqit veten si i fortë përballë gjunaheve, përballë sprovave, përballë provokimeve, mos ki besim tek vetja jote. Mos thuaj atë se po e bëj këtë të provoj imanin tim, sa do të qëndroj dhe ku jam me besim. Shumë njerëz kanë besuar tek vetja e tyre në këtë mënyrë dhe kanë rënë viktimë. Prandaj mos e vër veten tënde në provë ose në sprovë. Të falëndero Zotin për të mirat që të ka dhënë, mundohu të ruhesh edhe mos u vër në provë. Si tha pejgamberi alayhis salam në një rast, tha kur të merrni vesh se Dejjali ka dalë në një vend, ikni prej atij vendi. A nuk është ky profet i njëjti alayhis salam që ka thënë se një djalosh i ri do të përballet me Dejjalin dhe do t'i thotë Dejjalit që o Dejjal ti je mashtrues, je gënjeshtar, unë e di shumë mirë ti je. Edhe një herë, dy herë, pastaj herën e tretë Dejjali nuk ka më pushtet mbi të, po. Pse nuk tha pejgamberi sallallahu provojeni veten përballur me Dejjalin, që sepse ndonjëri për jush ose që t'jeni gjithë si ky djaloshi. Pejgamberi sallallahu tha, nëse merrni vesh se Dejjali ka dalë në një vend, ikni prej atij vendi. Pra dhe ju jepet mundësia të largohuni. Nuk është zgjedhje që njeriu ta ngacmojë veten e tij dhe ta provokojë veten e tij, sidomos kur bëhet fjalë për një gjuna ndaj të cilit njeriu është penduar. Pse? Sepse zemra, natyra e njeriu e don mëkatin dhe gjunahun. Prandaj mos bëj gabim tuash, gjë u bë kohë gjatë se ja kam lënë këtë mëkat, ta provojë veten time ku jam në iman. La tata'arrad lil fitan. Mos e vër veten tënde në sprova të tilla dhe në prova të tilla. Dhe një arsye tjetër është shoqërimi me njerëz të qëndrueshëm dhe të paluhatur. Shoqërohu me njerëz që kanë stabilitet dhe jo me njerëz që kanë treguar lëvizje të vazhdueshme. Sepse njeriu është në fenë dhe në besimit, është në fenë dhe në besimin e njeriu me cilin shoqërohet. Përveç rasteve kur ti krijon një atmosferë të atill, si me thënë, ndryshuese tek njerëzit që mund të jenë problematik. Se i thaj, Orbiri tha, kam thënë gjithmonë që zgjidhe shokun më të mirë sa veten, por bajca, atë po bëjnë shokët e mi me mua, tha. Kështu që ti mos e bëj veten tatë të tillë, por mundohu që nëse të vendos jeta në situata të tilla që shokët të zgjedhin ty se të shohin më të mirë se veten, ti mos kalon në ekstrem, bëhesh më keq se sa ata. Po qëndro me ata aq sa mendon se mund të ndikosh. Dhe në momentin më të parë që e sheh se po të tërheq, atëherë largohu prej kësaj shoqërie. Largohu prej asaj shoqërie e cila të tërheq, të largon, të ftoh apo të ëmbëlton dhe t'i bën normale mëkatet edhe gjunahet. Vëllezër besimtarë dhe motra besimtare, deshëm apo nuk deshëm, sot jemi në ditën e parë të vitit 2021. Njerëzit në përgjithësi, kur ndodhin ngjarje të tilla, i vëjnë synime vetes tyre. Ky vit do të jetë viti që unë do të arrij këtë gjë. Ky vit do të jetë viti. Gjithsecili prej nesh duhet të bëjë këtë pyetje vetes. Çfarë synimi do të i vëjmë vetes tonë për të realizuar në vitin 2021? Unë mund t'jap disa opsione, për shembull, që mund t'i vesh si synime. Ndoshta njëra prej tyre ty të bën dobi dhe i përmbahesh. Për shembull, viti 2021 do të jetë viti i mësimit Kur'anit përmendesh. Viti 2021 do të jetë viti që do të bësh një gjuna. Viti 2021 do të jetë viti që unë do të jem njeriu më korrekt me sunetet, se për farzët as që bëhet fjalë. Viti 2021 do të jetë viti që unë nuk do të mërzis asnjëherë prindërit e mi.
Viti 2021 do të jetë viti që unë s'do të fus haram në shtëpinë time nga dita e parë e këtij viti deri në ditën e fundit. Viti 2021 do të jetë viti që unë do t'i jap hapun farefisit dhe gjakut, që disave prej tyre kam harruar dhe adresat, se ku i kanë, apo numrat e celularëve, ua kam shirë apo s'ua kam. Viti 2021 do të jetë viti që unë me shpresën e Zotit çdo muaj do të bëj një vepër vullnetare të mirë, një punë të mirë. Viti 2021 do të jetë viti e kështu me radhë. Viti 2021 do të jetë viti i Ramazanit tim më të suksesshëm, sepse edhe 4 muaj në ndajnë nga muaj i begat dhe i bekuar i Ramazanit. Vërë një synim vetës tate dhe thuaj, ky do të jetë viti 2021 për mua. Ashtu siç njerëzit për interesat e tyre të kësaj bote i vejnë një synim dhe objektiv viteve të tyre, le të vejmë edhe ne një synim dhe një objektiv këtij viti. Për shembull, për studentët, viti 2021 do të jetë viti i rezultateve më të larta. Pse jo? Nëse duan t'i kënaqin dhe t'i gëzojnë prindërit e tyre. E nëse e bën me niyetin e pastër dhe të mirë, ju shkruhet sevap dhe shpërblim tek Allahu xhallal xhelalu. E kështu me radhë vëllezër, mos harrojmë se Zoti thotë: "Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah." Çdo që të bëni për veten tuaj, do ta gjeni tek Zoti, e Zoti s'ka për t'ua humbur kurrë. Kështu që le të synojmë më të mirën. Le të ngrejmë stekën e objektivave tonë për këtë vit, se edhe nëse nuk janë, se dikush më thotë, do t'i bëjmë gjitha këto që theti. Po, s'besoj shumë tek vetja ime. Ti bëje niyetin. Tjera ti ka Zotin dorë. Ti bëje niyetin. Bëje niyetin. Bëj sebepet. S'ka problem, sikur asgjë prej këtyre mos ta realizosh. Zoti do të japë shpërblimin plot. Niyetin, dëshira, vullneti, sebepi, pastaj në dorë të Zotit. Pse nuk ka mundësi Zoti që për shkak niyetit tënd të mirë të shpërblej ashtu siç e kishe bërë niyetin? Ke hallë se i marrojnë mirësitë të Zotit, rezervuarët e shpërblimit te Zoti mbarojnë ndonjëherë, s'mbarojnë. Çfarë i kushton Zotit të shpërblej gjithë secilin prej nesh sipas niyetit të tij? Asgjë nuk i kushton Zotit. Po problemi është tek ne, se ne as niyet nuk bëjmë. As niyetin nuk e bëjmë, edhe pastaj kërkojmë që të vinë gjërat prej qiellit. Zoti na fal, Zoti na mëshiroft. Lutë Allahu xhallal xhelaluhu në këtë ditë xumaje dhe në këtë ditë të parë të vitit 2021 që ky vit të jetë vit i hajrit dhe i begat, një vit që Zoti i Madh do të largojë këtë traumë që ka kapur gjithë njerëzimin, këtë sprovë të madhe. Lutë Allahun Madh Zotin e gjithësisë që të jetë e shkuar dhe e falur nga Zoti xhallal xhelaluhu, dhe të jetë e ardhmja shpresë, mirësi dhe begati për gjithë secilin prej nesh. Amin. Amin ya rabbal alamin. Amin o Zot, përgjigju kësaj lutje që po bëhet në këtë shtëpi tënde dhe në këtë ditë xumaje, ya rabbal alamin. Nuk duhet harrojmë vëllezër dhe motra nga lutjet tona dhe duat tona ata njerëz që Zoti i Madh i largoi nga kjo botë që Zoti t'i mëshiroi, dhe ata njerëz janë të sprovuar në shtretërit e spitaleve që Zoti i Madh t'i shëroi. Allah është i plot fuqishëm, Allah është i gjithëpushtetshëm. Allahu t'i lutem që mos lëri në mesin tonë njëri pa e falë dhe pa e mëshiruar. Allahu t'i lutem që mos lëri në mesin tonë ndonjëri që është i sprovuar me ndonjë sëmundje pa e shëruar. Allahu t'i lutem që mos lëri në mesin tonë ndonjë njeri i cili është i sprovuar me mësysh apo me magji apo me përfolje, që Allahu xhallal xhelaluhu t'ia largojë këtë sprovë, ya rabbal alamin. Allahu xhallal xhelaluhu lutem që mos lëri në mesin tonë njëri që ka hallë dhe siklete, që Allahu vetëm se t'ia zgjidhë ato hallë dhe ato siklete. Allahu t'i lutem që nëse në mesin tonë ka njerëz cilët kanë një peng që s'pa realizojnë dot,
Zoti i Madh ua mundsoft. Allah është i plotfuqishëm dhe në dorën e Zotit është gjithçka. Sot është ditë e Xhuma dhe është dita e parë e vitit 2021. Është mirë që në ditët e Xhumat bëhen sa më shumë vepra të mira, e ndër këto vepra të mira që këshillohet besimtari për to ditën e Xhuma është salavati i shumë mbi pejgamberin alayhi salatu wassalam, se Allahu xhalla xhelaluhu ka urdhëruar në Kur'an dhe ka thënë: Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Aqimis salah inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله